Bitcoin është një monedhë, por nuk ka formë fizike. Bitcoin është para virtuale e krijuar nga programuesit e IT-së dhe tenton të konkurrojë bankat e nivelit të dytë për transaksione dhe investime, sepse nuk paguan asnjë lloj komisioni. Çështja nuk është për të përmbysur, por çështja është drejt kujt do drejtohen njerëzit, sepse do kemi një problem të përdorimit të parash digjitale. Përdorimi i monedhës virtuale Bitcoin erdhi si një alternativë bankingut online në kohën e krizës në vitin 2008, por sot ai paraqitet si një konkurent i sistemit bankar. Është një formë monedhe që në këtë mijë vjeçar shikohet si do jetë revolucioni i ardhshëm i bankave. Pra, është një transaksion i mërfillt bankar. Vlera saj ndryshon, ka filluar me pak cent në vitin 2008 dhe tani ka shkuar deri në $2,200 për një Bitcoin. $2,200 një Bitcoin. Që do thotë është një vlerë relativisht shumë e madhe. Dhe për personat që kanë investuar në 2008, pak dolar, qindra dolar, tani me po të njëjtën sasi monedhash kanë një shumë maramend se lekësh. Sipas Laksit, në Shqipëri nuk ka ende trend të prodhimit të Bitcoinëve, por ka një trend të investimit të Bitcoinëve, pra si tip burse. Sipas tij, në Shqipëri nuk mund të flasim për statistika se sa është numri shqiptarëve të përfshirë, por ai bën të ditur se Tirana dhe Fieri janë identifikuar si dy qendra ku mund të përdoret Bitcoin. Sistemi bankar është, po themi, është agjituar nga kjo gjë. Sepse për një transaksion që unë nga një shtet tjetër më duhet të paguaj, po themi 1000 euro dhe më shumë, me anë të Bitcoinit këto fi zerohen. Pra edhe nëpërmjet bankave ti ke kosto. Ke një fi që të vendosë banka dhe që nxjerr fitimin nga kjo. Duke hequr këtë fi, qytetarët do kenë incentive në tyre që ta përdorin. Kjo ja lehtëson jetën ose ja lehtëson transaksionin qytetarit. Dhe në momentin që qytetari përfiton në vlerë monetare, përfiton në kohë, përfiton në siguri. Atëherë, pse qytetari nuk duhet që ta shohin si alternativë ndaj bankës? Kjo ka gjën tjetër pozitive sepse nuk krijon inflacion. Si që kërën për shumë euro, si që kërën dolari e tjerë. Eksperti Lakti bën të ditur se Bitcoin ka lindur si ide në Japoni, ku një grup IT-sh, programuesish, e kanë hedhur atë në sistem ku zgjidhet algoritmi dhe e prodhohet Bitcoin. Aktualisht një Bitcoin ka vlerën e $2,500 dhe pritet që ajo të shkojë në $4,000, ndërsa vlera në tregun global e kësaj monede virtuale është mbi 100 bilion dhe pritet të shkojë në 1 trilion.